Ta qi motrën ty e krejt shokëve tu. Për thuj hajde të shohem me fytyrë. Le emër burs qia rop. Gari kari no milsës. A e bën Allah Allah vllai. Ua ja shi rëp të ti o gji, thuj hajde të të shohem me fytyrë, se ja shi rëp. Nuk mos Shohem me fytyrë ta di paktën, o ta di paktën jo, o mo- bish. Po Se kush njërë stresi është më jo pan plon, o qifsha gji. motrën, kush stresi se stresi është 200 metra ne jo a qifsha rop ju që thoni shau stresi. O bish, lesë jam të përmen emra e budalliqe, po që ti, që ai se ke me ty, ja A do me shajt me fytyrë? hajde të shohem me fytyrë, se ja shi rëpt. Hajde shaje me fytyrë. Jo, jo, Hajde, jo t'ja shifsha rëpt, t'ja shifsha A do rracën. me shajt me fytyrë, hajde pra shani me fytyrë. Bari karin, tjetë për shaj, di me u sha unë, di me sha dhe ky, qia rop mër burr. Më betë, A një fëta? o vllai, unë jam te lagja Arkimedit, Arkimedi është lart. Këta janë çunat e lagjës dhe unë jam tu nejt live. O ja u shi rëpt të bish, mu shifshin rëpt, se nuk janë mësu ato me ti pasion rëpt. Vi ja u shprazi, ja u shi rëpt që ato me dislogjes rëpt. Kujt? Ku rëpt, kush të më shoje? Kush të ma boje borxh, ja u shi rëpt të bish. Jashtë lagjës vllai, se lagja është e frikshme, po vjen ndonjëri të shan. O broski, a do më të tregu një me dislogjes që tash? Për zotin o mil, gjo vllai tate, disa e frikshme është lagja rob shtëpia, jashtë lagjës po. O broski, a për që ta erdhe hine që to? Për, po jo mër burr, se s'jam tu hy me të sha, se do me të sha të kisha sha unë, në shaje ti vari Jo, karën. jo, pa, a do një më bë mu rolin e gangstirit të bisha? Po pse po të bëjmë gangsterë vlla, unë po them mos e shaj tash i vjen njëri shan këtu ti si thu ti shi rob mes lagjës, se lagja se Po ja është si rëp me dislogjes rëp, kush ai më më sha mu o bish? Au, mirë, jashtë lagjës po vllai, po mrena është e vështirë, vari kari tash i Po lekë mo. sa është o bish, se jam mësu unë shumë mirë o gjimi u hi njerëzve në lagje si mu kon mësafir. Si mu kon mësafir, rëp të Vllai shtëpi. ta të mor burr se është Gjoa se s'ta them kote rob shtëpie se është lagje e fortë, rrit tash i për vari kari mos bëjmë to. Ani, që më thënë, o gji, mani, ju jeni të fortë, o egër, që më thënë, po jeni në telefon, jo, o po bish, ky jeni në është telefon. O Mil, ky është problemi. Mos thuj ju më vllai, doli njëri të shau, ti thu tash jo aq i rob të lagjat. Unë po të them, Po tash që, se më hin dikush tash në telefon të me të shoh. po ça ti bëj më vllai, janë Po ka për rehe, plas janë shpull, si Janë jara, 50 veta mër burr. si jara për rehe në shpull, më bish. A do me shajt vllai? Po ki, a do me shajt të shtëpi? Ha, rehe në shpull, pro. Ora të zhvizje që jena në telefon, ora të zi. Jena në telefon, ora të bish, ora të zhvizje. Qa më po? Kujtë, kujtë, E, ka me ta shi motrën ty e krejt shokëve tu, ka me ta shi motrën ty e krejt shokëve tu. Kam i ti si ta në rëpë, ma e men, kam i ti si, je.